Vjetët e transformatorve në rrethin e Lezhës janë shëndruar në një fenomen shqetësues. Një rast tentative vjedhje është shënuar mbrëmjen në së dielës në fshatin Mërqi të Lezhës. Pikërisht në gabinën nr. 4, persona ende të paidentifikuar kanë dëmtuar derën e gabinës dhe kanë hyrë në ambientet e mbrëmshme të saj, duke çmontuar dhe dëmtuar edhe transformatorin. Ata nuk kanë arritur të finalizojnë vjedhjen pasi nuk kanë mundur të nxjerrin jashtë ambienteve transformatorin, i cili tashmë është jashtë funksionit, duke lënë pa energji mbi 50 familje të këtij fshati. Banorët e fshatit shprehen se ndjehen të pasigurt për shkak të numrit të lartë të vjedhjeve. Sipas tyre, në 3 vitet e fundit për shkak të grabitjeve i kanë blerë vetë transformatorët. Ndërkohë që mes natën e së shtunës, fshatrat e njësive administrative Kallmet dhe Blinisht nuk janë furnizuar me energji elektrike për shkak të defekteve në rrjet. Mungesa e energjisë ka lehtësuar edhe më tepër punën e grabitësve për të ndërhyrë në transformator. Banorët për këtë gabim në 3 vite kanë investuar plot 400 mijë lekë për blerjen e 3 transformatorëve si edhe vendosjen e derës kryesore të gabinës. Ndërkohë policia ka shkuar në vendin e ngjarjes dhe ka nisur hetimin për zbardhjen e ngjarjes dhe kapjen e autorëve.